Zyrtarisht nisi këtë të martë aplikimi për qytetarët që kanë interes për të pajisur me panele diellore për ngrojen e ujit me financim të qeverisë deri në 70% të shumës. Sipas njoftimit, aplikimi kryhet në faqen zyrtare të eficenca.pikal. Hapi I parë është regjistrimi në këtë platformë, ndërsa ka edhe një manual për dorimi nga ana e qytetarëve që kanë paqartësi. Përsa I përket dokumenteve që kërkohen janë tetë të tilla, nis me një mjet identifikimi, certifikat familjare, si dhe certifikat pronësie, duhet një vërtetim që nuk je debitor në OSHE, faturat e energjisë për 6 muajt e fundit, ndërsa edhe familjet që janë me ndihmë ekonomike, mund të aplikojnë, mjafton që të evidentojnë me vërtetim që janë pjesë e kësaj skeme. Të gjitha dokumentat ngarkohen në faqen zyrtare, ndërsa komisioni ngritur për këtë qëllim duhet që brenda 2 ditësh të shpall ose të skualifikoj aplikantin. Parimi është kush aplikon I pari për zgjidhjet I pari. Në çdo rast, çdo familjar duhet ketë marrë dakordsinë e banorëve të tjerë nëse godina është pallat. Pasi të kualifikohet, qytetari duhet të depozitojë po online mandatin e pagesës për 30% të shumës. Në këtë fazë të parë do të përzgjidhen 2000 qytetarë.